Po, është duke folur në gjuhën maqedone, mbase po kemi problem me zë, nuk mund të zgjohet mirë, por mund të jetë pak a shumë qëndrimi i njëjtë, siç ishte i Kovacevskit, siç ishte i Bujar Osmanit, Maqedonia për krah, fuqishëm procesin e dialogut dhe një marrëveshje ndërmjet dy palëve, zoti Espaiu. Po, patjetër, patjetër. Domethënë, Maqedonia ka pas qëndrim konstruktiv sa i përket po mendoj gjatë gjithë kësaj kohe, domethënë nuk ka qenë lehtë për Maqedoninë ta njohë Kosovën, do më thonë, në raportet që ka ndaj me Serbinë, sigurisht ajo është një shtet i vogël i brisht, edhe ka qenë... Një interesim jashtëzakonisht i madh i medjave, pra, një numër i madh i gazetarëve të Kosovës, të Shqipërisë, të Maqedonisë, mbase të Serbisë, pra, një interesim i madh, duket se kushtrimi ka dalë jashtë atje, dhe nëse legjia na bën zëri me kushtrimin, mund t'ja kalojmë lidhjen për t'na dhe në detajet e fundit nga zhvillimet që pëndodhen në ohër të Maqedonisë së Veriut, pra si që kemi parë është deklaruar para pak qastësh presidenti i Maqedonisë Stevo Pendarovski, e kurti ka pasur edhe më herë takime me përfaqësuesit të shtetit të Maqedonisë së Veriut nga komuniteti shqiptar me fakt veçanë, nëse mundi kemi disa pamje pra të takimit të ti, këto janë pamje të mëhershme pra të me takimin me dhe këto janë pra Lajçak dhe Borel kur kanë arritur në këtë ambient të bukur të orit ku do të mbahat takimi. Pra tash më duke se gjithçka ka përfunduar sa i përket arritjes së palëve, delegacioneve dhe janë kryer themi këto dua shpëngimet e para, fotografimet e para të liderve qoftë kurtit me liderët e Maqedonisë së Veriut nga politika shqiptare, gjithashtu zyrtar tjerë, pra emisar evropian ndërkombëtar, do të kalojmë pikërisht pra të ndruar shikues te kushtrimi, kushtrim Sadiku që po vazhdon të përcjell minut pas minuti secilin zhvillim atje si dhe secilin deklarim të aktereve të ndryshëm qoftë të Kosovës dhe Serbisë apo edhe të tjerëve që janë pjesë e këtyre takimeve si që janë liderët e shtetit të Maqedonisë së Veriut. Përshëndetje edhe njerë kushtrim. Najmë përshëndetje edhe për i flasë edhe më tutje drejt për drejt nga Ohri ku po pritet njësë në fakt ku ka nisur veçmë takimi që mund të konfirmojmë, takimi i zotit Kurti me palën evropianë, me zotin Borel dhe zotin Lajçak. Pak momente më parë nuk e di nëse e keni përkthyer ose jo, ka pa dhe mundësi ta pyes Prezidentin e Republikës së Maqedonisë së Veriut, Stevo Pendarovski, nëse pritshmëritë e ti janë që kjo tjetë një D-Day ose dita D, e rëndësishme për sajtë akonë Kosovës dhe Serbisë, a i ka thënë se do tjetë në kuadrë të bisedimeve dhe në kuadrë të që nuk është një ditë dë se do të ketë edhe takimet të tjera ndërmjet liderve të Kosovës dhe të Serbisë, por ka thënë se a i do të e ka knasin që dhe privilegjin që me një varforme të organizoj të jetë një koqeri këti takimi shumë të rëndësishëm ndërmjet të dy vendeve. Madje ka quajtur në gjuhën diplomatike si good office, që njët si një pale tret të ndimoj dy shteteve fëqinje. Por lidhja që do të bëjmë tani nuk ka të shumë bëjmë me simbolikën, ka të bëjmë me substancën në atë që farë është duke u diskutuar në këto momente. Në këto momente është duke u diskutuar për brenda qështja e rëndësishme aneksit të planit euro-amerikan dhe për këtë qështje do të flasme njëherë me komendatorin politik, zotin Blerim Gashi, në cilin po e përcjellim nga afër. Jam me Matoshin dhe Gashin, por tani do të jem vetëm me Gashin. Gash, faleminderit shumë për pjesëmarrjen dhe prezencën në transmetim special në Kanal 10. Knaqësi ta përcjellim nga Toka. Po, absolutisht. Jo nga liçeni tani edhe këtu. Po, se na kanë mbetur edhe vetëm nga ajri që pastaj ta bëjmë edhe një lajm tjetër ekskluziv. Tani